كسريال من صوت نجاح. Enjum, ô Mike Nasir. Ô Mike Nasir. Aí tu fiet. Aziz. Aí até a. Onde é o meu curso de esse? Vim, custa. Pô, como um tena. É que és perto do balão da Zá. De Zá? Ah? A carne não joma? Não joma que é o, como é que nascer? Sempre feito em cicletas. Posso lá, filé? Por menos balão na catacota. Chove. Só, tive como é que nascer. Ti to është mentit, po pa ja gjithësosh, sa ati ti enësh në këtë vakt, unë e jo. Dë, e 12. Dija 12, që është? Dë, e 12. Të dyja. Ma gjinë asirë, nuk kom gjumë. Qa me bota shumë e baba i Haqis, qa a do të përkuni? Mua betë bujmë si thosh. Nesja baba i Haqis, ajt më hajt, nesja të diko. Abe, zlikët janë esi me gjinë asirë. Këto ditë shumë fejlë këmë mendao, pse une më e kemë fakultetë sosët? Që këtë du të dhej? Ha? Ha? Jëmë të thonë, këto ditë këmë mendao shumë, këmë mendao fejlë, këmë mendao, pse une më kemë fakultetë sosët? Që këtë përgjigjë më jepte mu? A jetu më pytë mu? Besë, baba, ja gjithë, është vonë. Për nuk foli be vonë, për... Për si është vonë, digje o dishi i natës, po... Pse mu kim fakultetë sosët unë, që kjo më intereson? Për valoj, baba, ja gjithë, që me thonë, që me thonë, ma i kina siri shkreti, që më dë, 12 natës, që me thonë? Si thonë të registrojmë një fakultetë? A? Vonë me baba ja gjithë, vonë të ashvalojës përnojnë, këtë këmë, dhe njësër që është me mëngjes edhe janë si pej fillimit. Merë, merë. Kom një mendim se ajo, ajo nëna jote, ingja, mu nuk mdo, për shkak se nuk kom fakultet. A e kjenë të e që këtë mendim? E në unë e kam njëtin mendim. E kam, e kam. Si thohë e të registrojë një fakultet? Po them, baba ja gjithë them, ua, bravo, e registrojë. Si to të them? O, baba ja gjithë. Po, po. Pas i veç, më shtinë e tash këtën e u dhe. Kanë thëmë ti mu. Qa kështë registru me qef, ana me qef? Eh. Halis me qif, me qif. Qoj, të më këna që qëperti dhe kësha registrau fakultetin e teologjisë.
Ata në mirë, po pa jazis. Shem nesër me në qesë. Ka dale, be, ka dale, me njëherë, ka dale, me njëherë. Me njëherë du i vrashat të të rejtë. Prejt pak, o gjim propozonte, kalzonte, që një mendim jom të marrë. O gjim propozonte, ti, po pa jazis. Ti me fejin, regulli, din të këto sene. Ti që është me në qesë, na që në kejtë venive, s'një nevoj të i din këto sene. Ty të kisha propozun, a i fakultet të... Dizajn grafik. Po pa jazis, se s'ko ke sotë. Ka dale, be, ka dale, me një herë të një gjumë. Ka dale, prejt, prejt pak. Se këm gjau, se këta në Kosovë, është shumë kolej, shumë kolej të marrësh fakulteti. A është qashtau, nuk është qashtau? Po, veç a din me shku deri të fakulteti. Se si pesh aty me ena, po pa jazis, nuk të lona ata me doli ashtë pa e kry fakulteti. Në ka të me to të bërë. A, nesër, i shme. Shmet nesër, po i pari të bjere fakulteti. Qka do me regjistru, po pa jazis? Qëka të be fashion design, ditha në design grafik? Ko, baba, ja zhjusht më plase me qëta për ti, a pa din më spari, qëka është fashion design? Aha, qëfar është? E pa, qëfar është? Ha? Është me kip, fustana, për gra. A pa, subhana Allah, pra, a pa, pe menojmë diri njëzër, baba, ja gjis. Natën e mirë. Da e me ndoj që në taj? Po, edhe unë dojmë më ndoj. E në më full me kërkondë? Natën e mirë. Natën e mirë. Oh, vesh. E, më folë me ndëkondi. Jo, jo, hajtë. Janë isi mi kemë fëstonat. Vesh në dizaj. Kërhatë, sotë mëjsh. E kish marrë, e lexoj keni liber. Fashisti kuqi katunit. Aj me lexu. Me të thanë drejtën, unë nuk jam tu e urejtë për para. A, jo, nuk e urejnë, se po ja umush gushen plot pare. Besom që nuk është e pareja. Po e këmë vrejtë që baba Haji o shumë njëri i mirë, tepër, o shumë nice, o shpirtin e ka ati mirë. Haji, a? O dhe, a? Vala mu, po ma bjen deken para kohë. Që po thu para kohë? Në, sështë fajit, jo. Sështë. Ani të gjyshe, mësuj edhe në, moshën e ki. Po, a? O dhe, mësuj para kohë. A. A e kishë marë, kishë e ledojke Bukovskin. Kush? Negji Katunari. Kënej e ledojke, kënej jakojke. E kënej, supon Allah, supon Allah. Po më do këtë që nuk është enë me ledzu. A di shka? Mos ma përmend mo qëtrinin se po më shkon nerva. A more vesh? A more vesh? Po, moj, qëka kishë, që e gjyshe? My God, qëfar njerës. Mëri, mëri, ma shkulli thu vetës. Ku janë ondrat, ben? Ku talenti për balet, ben? Ku janë ondrat? Që, tu e palau jam. Mëse e letë tash kishe, une nuk jem të të leonë mu zhvillu, veç se të kom shti me palu tesha. Nuk e pat aparat, nuk dësha ta lidi që qëtaj. Hej, hej, mos me mujt njëri me vendosë kur gjo për vetën e vetë, për jetën e vetë. Pse? Se baba. Kur i në njoftun edhe ti, mu ke paracit si artist. A pi vjeqën ke rajt? Unjer, pse s'kupton se vetë nuk jem të edesht më baletin, nuk e du. What? Tash mas 4 vjetëve, në dytë notës, tu më tekë që nuk pedon baletin? Nuk jam të ndjejtë. Pse nuk më kupton, nuk jam të ndjejtë, hiqë. Artin. Artin. Mrekullin e tingujve. Hiqë. As
Salonkat se të ndjimo. Grand pli? No, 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 hiq, hiq. As me nejtë ngishta. Oh, my God. As shofën e mjellë mos nuk i të ndjimo. Për lebe pëshorën to nuk e du hiq. As një onë në piktinu nuk e më ti ndjetë. Ja, pas ma me ronë depresion. A pse nuk e lash për javën tjetër të bish në depresion? Se që kjo afrohen herë, di më të të bënë diherë për një ofë, le e ka java tjetër, berë. A ti pse nuk e lash sot me flajt në koridor? Se të pronë flajt e ndonë, me sot flajt në koridor, mësot bënë dy ditë në gjithë në ndonë. Okej. Natën e mërë. Natën e mërë? Do me thonë minëzi pas ke prit me të përzonën ty që ti me flejt vetë pa mua? Vë që kalëzëm shtajnë, atë flej këta u me taj, atë flej në koridor. Në koridor! Natën e merë. Moshkulli thot vetës, zdi tesha me palu nuk dinë. Bashka like. Zhapajni! A që tu po plena? A, vështë... Da, është se finjë, se... Isha të e lutë gjumin. A, që tu këm pas plejtë në këtë në eshit, Zhapajni më që të kemi rritë apilome, që tu plejsham. Veni maj mirë shpijet që të me plejtë. E këson, e kisha në plan të tëmë, kur së më ka qojtë cauca, e ne ku më dollë kjo ma mera më sënë të rejtë, ojse të i ma dish halin, që si ke hjekin e të i si unë. E ti që ke puna? U kapëm për punën e baletit. Unë e nimi nuk jam të e ndjerë kovën e funit baletin, hiq. E ne nuk e du, ma. E ne, a ju më thatë të i, pse e le baletin, ku t'i gjenë më qiti për jashtë. A më toj së në trej. Arsëtime e në këto, arsëtime të grove, dhondarve që më nga qitë jashtë për i dhumës, po veni, për me flejt, o maj miri, apo në bëveç pak, veç pak të bashkë, një, 10 minuta, asu i gjëmë për i bëjqë, të zonë, në dujë që të, s'ka morë, molli, forta, kukë që akë në flejt, këtë mirën e. A dhe mëra i unë e dhe njerë e të vajtë fjinë për qefë, këto si taj për shëmullë vëshë për qefë, se unë pizorët i tim të fjetë. E, po, do të ti me martu qikën e tani, da e, kaqë, hajt pak për pushojmë që do, a, këto era këpucat pak vjenë, po mirë. Jëmësa me këtë erë, në me. Që poshë, zotin, që fa në djenje. A në tojtë ka qikë merita? A, gjëtë për dhumës, që të konë flakë? Valla në ka së provau zotë i njeve me këto grotë. A më shnosh. Njo, une mund të gërhe ati. E, mund të utesh. A të qka, dhondër, shumë jetë u full. Hajtë pushoti, dhe une u knosha për veti. E, shijim nesën, saba. Hajtë, se kesh edhe të shku knejune. Hajtë me të mirë. Hajtë knashu, natën në mirë. Natën në mirë. A i sholam zje gjumi. Bashka. Që, sa profesionin këtë dyje, zhe babat dhe imen më bojë, ja s'ki që. Me kina shirë? Që me përgdhe lepërin, po thët, $10 ura. Që? Lepërin me përgdhe. Qa, profesionë kjo? Po, që shtë për ku me ditë ku jam hi nalëve? Në, që? Gjeodet, baba i haqjit, gjeodet. Gjeodet, mirë, me regjistru gjeodet, adin me ato që i këshyri. A, knap. Po, ato e bënti, ato që i aqet atë gjullë bërën, jo këto që i aqet synin këto atë jetrin e lumëti. Knap, me kënë tonë, knap. Gjeodet nuk bëmë. Jo, dhe jo. Banka, financa, gjëditën në kravatë, rëmë. Jo në kravatë, nuk. Në kravatë, nuk, baba ja gjithë. E lishtë kemi hek në kravatë. Nuk, kravatë, nuk. Fiqë kravatët, jo. Jo, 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 baba ja gjithë. Si, vla medicinal. Kjo si motër medicinal i venë? Njëtë. Qëllat dhe një qeter, dhe njësim qeter. Njëtë, a? Zdo, no? Ja.
aktrim. Se ta e budal duke muna. Jo, budal, jo, ish baba jazi se kini farë, atin sigur në të filma, që i këshyrë tërqesh të qenë... No, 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 me kërë të në qëllo që të se qëllo. No, e profesion tjetër për do në marë shtirë diçka. Pak ma tjese ma i ronë, të kuptonë, ma... Po kuptoj, po kuptoj. Kimist, kimist. Së kam vakët atë, kimist. A me e pru vjeta, baba jazisme. Kur si ti e të qëtë na i farë. Ne, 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 nuk hinë a gjia ataj. Nuk hinë. A i kimista tur lisendë është marë nësi. A i kimist i farë. Vazhdojnë. Biolog. Biolog. Me... Edhe ata si kimistat me mantilën, veç i biologi. Vazhdojmë që tërësjen. Gjinekolog. Qataj, ndalu pak. E, qataj me qëllim të dhe. Po, merë për të këtë shtaj, se me njerë foli shtaj. Ka pas foli shtaj. Nuk bënë, baba Jadzis, nuk bënë ti, se që tu të prita, nuk bënë se të bjenë shumë më sëpërëvu. Mare ki. Vazhdojmë gjikati të tërsen? Gjikati të tërsen, për që me thonë, na i qështu profesion që nuk është më në tanë vetë që kjo gjinekolog është, po kjo zbën. Nop, nop, kjo, hiqë me njerë pjetë. Zbën, zbën. Me herë tha, që vodë një profesion që nuk është më në tanë, që më kimë shumë punë. Po, po, po. E ti vetëm që kërinë më ndjesë për një kontrolë, e ti në përzire, në përkështa. Tower controller, kësi që i parkon aeroplana, mas në altë, ullët, e gjeta, pilot, që që këtë dhe e boj me kënë tonë, dhe e boj që këtë pilot. Shumë mirë, baba, jazis, pilot, një që përdojnë mu bo për shkolla kua, nuk ka shkollë të na për pilot. Dhe bina shkollë, minja, dhe ndryqim një shkollë, ndë dhe studio për pilot. Po e blinë shkollën, po s'ki profesora. A, që këtë se disha? E, po, baba Jadzis, apo kuptan, nuk mundësh, se këtu ka vesh shkolla për kësi banka dhe financa, financa dhe banka, banka dhe rishvet, rishvet dhe dolarire, që zin shkolla. Me këtë janë tonë. Gazetari? Gazetari, baba Jadzis, e, diqysh, edhe i e katonar, edhe ki i vetë besim. E gjetëm, valojnë, e gjetëm. E ka të ndarët marën vesh tjere, se une lijoj të asit, edhe i ha, do me gjithë zemër, do. Hajt, një pej terenit, një, hajt. Nga tereni, në qdet, Muzbajdin Ismet Qamili. Studio, linja për ju. Faleminderit shumë, faleminderit zotërin në gjithet, shumë po të shkon në gazetaria. Shumë më porta. Tu ka gjusht qëllë i fakulteti ka këto matë meret, ma... Gazetarina, këtu të na, këtë se cilin matë mirë, se tjetërën e ko. Qysh jo mërë vesh bënë i gotit ti, edhe po ta registrojmë gazetarin, se i lindu një. Të tjere, perfekt kona puna, shkojmë një asë të ditë. Po, perfekt kona. E regulloj. Edhe në dona. Qka komëre? Qka ka dhondri që po flenë koridor? Falni mëre, falni biri e dytë falni. Thuni, koridori nuk është për gjumë, nuk është dhëmë gjumi. Mirë mëgjesi, Irushe. Tim të? Irushe. Qka është mëre kjo humarë? Po nuk është humarë, mi kjo është respekt, o, Irushe. Respekt? Po. Ndigjo, ti therish krejt në venë këto, se kom do lejmet mere shumë të kalëzoj. A unë që këta bëjnë i dushën dhe vajme njëherë. A? Qka komërë, qka e gjithë? Nuk mu e mi prish surprizat, ju kalëzën vetë. Po, a? Po më kruhet. Po do në me regjistru fakultetin e gazetaris. Kush po do i ka me regjistru fakultet? Pa, pa, pa. Në gjithet, Muzbajdin Qamili, pjesa e dytë nga të rinë. Qamili.
Uote, colë ishte, gjibosh bëkta? Qëllovë. Uo, upsh! Në shëravo. U gjibova, ta i kone? Gjibu ishte, më. Ta, për jashtë finisht e ja? Zërë jërë me më ngrajtë. Si be ke sillë punën, si e ke sillë punën të qese gruja për jashtë, a vradi të qese për jashtë? Gjidole, taj ku shkon, gjibon? Marje, si kjo allë? E, qëllot e ka? Taj, ose nuk i e gjalim, ose u ke gjatë dhejgjve ative lepereve dhe gjëlarve të hajtë gjik i e. Po nuk është e mund me betajt fish këto për jashtë. A? Pa e ma a e me ndonë betajt, a e me ndonë të të shikon në nëjo të gjallë të qefte në farë dhe regje kjo allë. Qikallë në gjallë. Mërzitën, me sabah mërzitën. Grabe më... Hala do të ashtojsh gjumin atë e. Po, besë... Një në qatë fkjellë në pak. Zemër? Në në gjesë. Këtë këshumë? Po, ishën kënaqë. Ves që tërherë? Kur vendos me flajt në koridor, t'lut nga ma itë se në heke se ke rudhof krejt. Dhe që nëjsa lush, ku dush me kuro zvet. Ta nga dhe me palu. A, e po s'ke vendos që isha rovshën në mesa baso. Në ka djath. Po, në ka djath, jo më grajt, se s'ko flajt me ty. Që, që, unë dhe e vazhdojnë e pak. Morning! Zonder! Po e më nëgjesë. Miru më nëgjesi. E ke shpeshtu pak që të gjumi në koridor, a? E, besom, ma flatë në vend këta, ma rahat jam. A shumë inë me qitë gruja prej dhomës. Babaji, shumë suksese. Unë kam ty për besim ty. Shumë faleminderit për urimet e për sukseset që kje besim të une. Soprano, respekte. Respekteve për ty. Në nuqe? Mëso, zbar në aftyrë. Ma shumë se taj, sigur dhe mësoj. E a gjithë baba, që asë i ardita. Aha. Të ti thamë në une lafet. Shuqet e klasës i kje motra, në në mësusën të angjojsh se dhe të dhejmë ledhje prindore. Tëj! Hajde, për të me! Se vërti! Me gjenë si? Mëso, si baba me agallë mëso bë. Thashë mëso si baba me agallë mëso bë. Si haqi baba. Ndryshon, kajt, ndryshon. O rritë që i madhë, baba haqi, edhe u bëfsh profesor. Falem deri, qëllë. Kësha urimi s'kom patë. Falem deri, qëllë. Hajdo. Hajde, për të bërë. Hajde, shme, suksese. Suksese. Daki, daki, daki! Shkojnë, mamon, shkojnë. Studenti. Studenti. E që t'ullë me mu. E qka o të registru? Gjinekologi. E kom dit, e kom dit. Shfryju t'asht e, ka dalë o mam, ka dalë se veç t'asht. Gazetarin është të e registru. Gazetarin. Ajde t'asht. Diska jem t'u janë njërë në pishku, t'kush për namaron peshk. Pash, pash jem kumë. Kush është të e bu drikën sëtë. Vala unë e jo. Asone, më marrë dhe i rapesh këta në ditën shansës ka. Mundet me kaj qika, babe, mundet me kaj qika, ta në qka bëjdu na me lo në gjystë. Unë s'di, nuk di pesh kur njerës ku më ra. Unë koknatuj, bo pesh si të sëtë, veç edhe pashkoj mi blie, pashkoj mi në zonë. Ajde, Anton. Anton, për mu jo pesh, se nuk du më marrë dhe i rapesh, për mu kërkualico, a? Amo, peshkit, njo, peshkit nëse komun sa ti marrish, pa kuci. Të vahikin kucit. Koc, për ty? Për mu, okta po të përdu. Okta, mam, qa? A bon mu djali jam një troft? Okri, pa shkaj njëherë në liqeje pak, ta një dindetim, një mi krede. O bab, këti pa koci, pa jo koc. A përdo peshkoca, pa koci, shka i ty? Pa koci, një të vahikin kucit. Mërë që të qka do kuftë. Mërë që ka do kuftë që të, hajtë.
Kërkalec. O këta patë. Për mu, gjitha, gjitha, merë dhe njësin me të hamë. Sa të ka deti, ka për krejtë, ha? Hajde, shkoj të Selveri, aje ka anijen, dhe i dorës tani, kur të tasi, shijem, ha? Anton, ma shpejt! Se kush dhe jese? A, ku jam? Ku jem? Ku jem kështu? Po baja gjis? Ku ke marrë, mëre? Ku jem kështu? Ku jemi? Ku mund t'jena në di? Ku ke marrë qajnë këta balona kështu? Ajde shë e kalëgjuj, babës a gjithë. Me përgëdhin lepër. So shtrajt ura, po shkoj ka. Që? Gjikja kjo me leprin? Me përgëdhin, po thot një lepër të kush 10 dollar ura. Kënë t'i bëhaj a gjithë ku jam një nalë. Ky serial mundësohet nga TVN, në kanalin 7, në Telkos, në Vola, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN, gjithandej.